German, the song for her. Roma numar 10. Qërë? Në zmija. Po, në zmija ramizë zebreja, kjo është e përse Seu, tá ali, é mãe mesmo. Aqui é te dou uma mãe mais cedo. Eu. Só trai te aqui. Aqui na prova é uma mãe mais cedo, dou uma mais chante. É secretário partiz. Que tal é ser vindo, partiz é secretário partiz. Dou uma mãe mais cedo. Dou uma mãe mais cedo, porque cum është para pot, kur ne e gjatë luftës. Edhe kërë nuk dadan në fej dhumave të Berhoxhës. Këtu rast të rëzikut prej armizve kanë para poqe titullet punojtu. Ta nuk kanë punu këtu, por kanë para poqe. Nëse shpërthem dhe një lukë në përmosa, tjetuj këtu dhe gjërë strejem. Po, vazhdojmë, jo. Qysh sot në 4 janar, mbi hapësirat e Kosovës, filloi të emituhet zëri arsyes, zëri lirisë. Ju fletë Kosova e lirë. Jo po skemat e ndërlidhjes telefonike, telegrafike, teleshkuese, e u dhejtë që se vitit 1974. Hajde zme. Tjena që borë a mërë dhe qanë që i kanë përdojnë për së vitje. Se ka për ty, se ka. Se ku morë dritën me veti. Tito e mërë. Nuk e ku morë dritën i zme. Tito e mërë. Borë dërë. Borë dërë killing. Dhe kura njësaj rë njësaj lija. Kosova e lirë. Një që përse në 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 në. Doti që Shqipëria Shqipëria ku që pas shqerimit për vendore atë. Qëto pas shqerimit ashtë? Roma shërë i shtabit për gjithë manera.
mund të me lidhni me zinxhir, mund të me torturoni, mund të të rënoni këtë trup, por nuk do të bugosni dot kur mendjen time. Thot kjo. Stabilizuar e ka prodhu mishin, por Serbia ka prodhu për ta, për këta, për Shqipni. Iria. Po, Iria, po, qëtë e kështë për ma shkruun, po, EI. Ashtë prodhim shqiptar, EI. Ha? Prodhim shqiptar. Ka të më bërë, ka të më bërë. Me lejnë e partijës. Shërë bërë të shërë. Kamioni që shikoni këtë dhëmë ka qenë për kota simbol. Kamioni simbol, kamioni simbol i ushtrisë shqiptare. Kamioni simbol i ushtrisë shqiptare, këtë mone për filma. Tu një instalim artistik, Të shkolla parë në Shqipë e masë luftës. Arsimi në Shqipërinë e pas luftës. 2 botërorë. Luftës 2 botërorë, në matë. Arsimi pas luftës 2 botërorë. Tabela, arsimi pas luftës 2 botërorë. Tabela për nëzonëca. Bonka për zonëca, rika, harta tjera këto elemente. Mësusja? Po, mësusja në marë. Bonka, rika dhe drosa zezë. Ose tabela që kemi thamë dhe akoma se të punojmë. Në shtenë në disa punimet në zantëve. Dhe shtëpia socialiste.
Ai smet? Ndalohet. Ha? Ndalim. Me i gja, po. Shpem të një portokolar, i përfaqësues të Kosovës. I përshëndesim të mysafirët nga Kosova që kanë ardhur me lëvizjen e Kosovës. E hopja i kuqeve, hitë në vetë. Po, përshëndetje të gjithë këtu. Ja, po, aq po përshëndetje, s'ka dia të shpresh. Brez. Cugina! Ismet?
Jemi këtu në lokalin e ushqimore në Kosë e Mërhoqës. Kjo është një peshore e bonë në Korqë, peshore e Korqë. E ka 5 gram peshën minimale. Shumë e sakë. Shumë e sakë është. Për kohën e vetë, ohon një ndër peshore më të sakë atë Shqipërisë. Të më prodhimi vendore e Shqipërisë. Radiator të përduar nga
Kosovën dhe asaj kohë partia e Meroqës, rrotë e Meroqës. Dei te doli, a? Pa, pa. Cigni? Po, këtu hinëm, po që të hinëm? Shush e interesant të jetu sëllëm dite. Po. Shumë që dhija. Ti ka marua e labirintet. Ja, po, se në qëto. Po, po, qëto, qëto? Qëto më rinë e rajma? Ja, si mi hinku. A, jo, valo. Jo, më shme. Këtu doli, akum... Ati poshtë është. Dollën nga bunkeri.